Moti i paqëndrueshëm në ditët e fundit të gushtit nuk ka ndikuar në turizëm. Emira turist nga Italia, Franca, Norvegjia dhe Ukraina vazhdojnë pushimet të pashqetësuar në bregdetin e Vlorës. Shiu i përkohshëm apo era nuk janë shqetësim për ta, pasi kanë zgjedhur Vlorën për detin, natyrën, klimën dhe çmimet e lira në akomodim dhe ushqim. Le vent est frais, agréable. Vlora është qyteti mrekullueshëm. Ka pak erë sot, por plazhi është i bukur. Kam mbetur i kënaqur këtu dhe natyrisht që do të rikthehem sërish, sepse kam edhe nusen e djalit nga Kavaja. Jam nga Ukraina dhe kemi ardhur me familjen për pushime, por mund të qëndroj edhe me gjithat pasi situata atje nuk është e mirë. Këtu është gjithçka shumë e bukur, ndaj po mendoj të zhvendosem nga Kievi për të jetuar në Vlorë. Klima është shumë e mirë dhe Vlora, qytet mjaft i bukur. Napoli. Allora, noi siamo qua in vacanza. Jam nga Napoli. Është i katërti vit që vi këtu. Edhe ne detin e kemi shumë të bukur ashtu si ju, por çmimet janë më të lira se në Itali. Ne jemi bashkë me miq këtu dhe na pëlqen gjithçka. Besoj se Vlora i ofron të gjitha ato që do një pushues. Në Vlorë un pëlqen gjitha. Deti, më pëlqen qyteti, më pëlqen pastërtia. Debet nën shtator, debet nën shtator, po, do që drojmë kësaj radhe vetëm. Me mira pushues, kryesisht nga Kosova, po vazhdojnë pushimet të pashqetsuar nga kushtet atmosferike edhe në bregdetin e Shëngjinit. Së mujtë më majerët më orë, se imi konë bjesht, tash imi artu, imi konë bjesht Prizrenit prevallës. Kjo është dita e 7 që jam këtu, edhe 3-10. Edhe mirë kalojmë, ka është pastërti, në regullë është. Zdi, plozhë është i mirë. Pavarësisht rënjes së temperaturave apo vranësirave, bregdeti është i tejmbushur. Premtues për turizmin është edhe muaji shtator, than operatorët turistik, pasi 70% e dhomave janë të prenotuara.